U rikthyem sërish në studio, ashtu si thash edhe në fillim, se do të kemi zëvendësdrejtorin e Agjencisë për Rini dhe Sport, Amir Bilalin. Do të flasim për agjencin, rolin, aktivitetet, sportin, rinin e shumë gjëra tjera. I nderuar, mirë se erdhe, u bë më në fund që të jeni pjesë e emisionit Ritmi i Ditës. Faleminderit për ftesën, mirë se ju gjeta, shpresoj të kemi një bashkëbisedim të këndshëm dhe konstruktiv. Faleminderit. Para se të flasim domethënë për aktivitetet që i keni zhvilluar, që nuk janë të pakta, ju kemi ndjekur edhe në rrjetet sociale, edhe për çdo ditë domethënë që kontriboni si zëvendësdrejtor në Agjencinë për Rini dhe Sport. Fillimisht do të kisha dashur ta bëjmë një përshkrim të agjencisë dhe rolin që ka agjencia në të mirën e rinis, sportit në vendin tonë. Atëherë, fillimisht Agjencia për Rini dhe Sport organizon sportin në vend në mënyrë institucionale, organizon, ndimon federatat sportive në kuadrë të së cilave janë klubet sportive dhe sportistët, do me thanë është një trekëndësh në cilën Agjencia për Rini dhe Sport e ka rolin kryesor dhe jep mbështetjen organizative dhe financiare kryesore, pastaj regulon dhe organizon të rinjt dhe statusin e tyre në vendin tonë, përkatësisht ndimon ato në mënyrë financiare, në mënyrë organizative, ndimon në jo qëtë, pasaj merim edhe me investime kapitalin kuadrë të sportit, do me thënë rekonstruimet të ndryshme, ndërtimet të fushave, gjithashtu ndërtojmë dhe qendrat rinore që janë kuadrë, do me thënë, të komunave. Si Agjenci për Rini dhe Sport, jemi mbështetësit kryesor edhe të sportit, por edhe të rinis në vend, gjithashtu do atë potencoj se dhe ne regulojmë edhe strategji nacionale për të ri. Ashtu. Mund të pak flasim për strukturën organizative. Sa të punësuar ka dhe sa është përqindja e shqiptarve në Agjencinë për Rini dhe Sport? Agjencia për Rini dhe Sport regulativë në basë të saj e ka të ndarë në për sektore, sektori për Rini, sektori për Sport, sektori për çështje financiare, si dhe sektori për investime kapitale dhe për resurse njerëzore dhe mbështetje profesionale të drejtorit. Agjencia për Rini dhe Sport ka 26 punësuar, do me thënë që jam me vendim pune dhe 9 me kontratë në vepër. Përqindje e shqiptarve diku është rreth 18-20% besoj. Unë, për shkak se është hera e parë që më bëhet kjo pyetje, do me thënë, do e shfrytëzoj rastin që të punësuar i shqiptar në Agjencinë për Rini dhe Sport, por edhe të punësuar i tjerë, t'i përgozoj për punën dhe profesionalitetin që i tregojnë në vazhdimësi, pasi çdo rezultat i imi mbi gjitha është rezultat ekipor dhe jo rezultat individi, andaj çdo rezultat pozitiv që del nga Agjencia për Rini dhe Sport është rezultat i një pune të mirë dhe të mirë organizuar ekipore, bashkë si nga unë ashtu edhe nga të punësuarit në Agjencinë për Rini dhe Sport. Gjithashtu, ekzistojnë edhe departamenti i mbikëqyrjes inspektorëve si dhe për revizion të mbrendshëm. Kërkoj falje si unë dhe përreva, së fundmi do me thënë në sjell vendim që edhe departamenti për revizion të mbrendshëm do me thënë të uthiqet nga pala jonë, që për Agjencinë për Rini dhe Sport është rrisi, pasi në të kaluare në njëta nuk ka qenë apo nuk ka ekzistuar një fenomen i tillë. E cekë 18-20% do me thënë përfaqësimi i shqiptarve. Numër ky i mirë në krahasim me disa institucione tjera, duke marë parasysh se në këtë agjenci, do thënë vite me radhë udhëheqin drejtora të cilët janë palës Maqedonase, dhe ka pas periudhën e fundit, di vitet e fundit, edhe zëvendës drejtor. Po në vendet udhëheqëse si është përfaqësimi? Ashtu si që përmendat, kaluarën do me thënë gjithë udhëheqësit e sektorve edhe departamenteve kanë qenë të parës tjetër, po me gjitha tash do me thënë gjithësësi se prej diku duhet filluar, ne kemi kërkuar jo atë që duham po atë që në takon ligjerisht, e tash për revizion në brendshëm do me thënë do të kemi udhëheqës shqiptarë, do të vijoj konkursi, ndërsa normalisht e kove fundit e kemi biseduar edhe çështjen e implementimit të gjuhës Shqipe në institucionin tonë dhe
diçka ka filluar në të kaluarën, ndërsa shumë shka duhet ta fillojmë dhe ta vazhdojmë ne. Gjithmonë ka pozitiv, ja, domethënë kemi filluar dhe vlerësoj se brenda këtij viti, domethënë deri në fund të këtij viti, gjithçka duhet të jetë mbas normativave dhe kërkesave domethënë ligjore. Po. Sipas planit vjetor pritet punësime të reja të ketë. Po, pritet të ketë punësime të reja, ka pasur një mini ngjecje të çështje planit vjetor, por megjithatë konsideroj se njëta është te i kaluar, jo nga faji i udhëtesisë aktuale, por në shkurt kohë besoj se do të ketë konkurse dhe të njëjta do të jenë domethënë të hapura si çdo. Po, ka ndonjë numër parashipet? Nuk do doja të flisja për numra, por megjithatë është e rëndësishme se do të respektohet maksimalisht domethënë përqindje. Përqindje. Po. Po. Ecekat për gjuhën shqipe, domethënë se sa është në agjencinë e zbatueshme gjuha shqipe. Nuk e di tash në tabel është edhe gjuha shqipe e vendosur apo jo, edhe në webfaqen tuaj zyrtare. Sepse është folur në të kaluarën se po bëhet, para një muaji ishte, më thonë se është në procedurë dhe së shpejti do të jetë. Tani nuk kom pas qasje, nuk e kom pas se deri ku ka arritur. Në tabelën kryesore të institucionit është, do me thënë, tre gjuhë shqipe, gjuhë maqedonë dhe gjuhë anglezë, gjithashtu në përgjithë zyrat e të punësuarve, zyrën time, si zëmës drejtore dhe zyrën e drejtorit, një ashtu është në dy gjuhë, në gjuhë shqipe dhe në gjuhë maqedonë. Në vefaqin e Agjencisë për Rini dhe Sport, gjithashtu është tre gjuhësore, gjuhë shqipe, gjuhë maqedonë dhe gjuhë anglezë, se për këtë vefaqë, do me thënë, deri edhe pse nuk jam person që duhet t'ja pa fate, po me gjithat në këtë dy javor pritet edhe vefaqe e re që e kemi në bashkëpunim me OSBE-n të vi në shpreje, edhe aty do t'jetë në tre gjuhë, por edhe në gjuhë shenjave, që është një risi si ndër institucionet e vetme, mos teme vetme në Maqedoni, që do t'kemi edhe gjuhë shenjave. Gjithashtu kërkesat për regjistrim, kërkesat e ndryshme janë, dhe më thamë mund kërkoj në dy gjuhë. Edhe në faqen Facebook-ë për shkak se rrjetet sociale tashmë ditët e sotit i kemi si kërkesë kryesore dhe në faqen e Facebook-ut kove fundit, domethënë është aplikuar në dy gjuhë. Po. Në të kaluarën duke marrë parasysh se kishte edhe zëvendës drejtor të tjerë shqiptar, nuk u bë kjo. Domethënë ishte angazhimi juaj që tani me seriozitet të qaseni dhe ta bëni web faqen në gjuhën shqipe. Unë konsideroj se pavarësisht kush nga ku vjen, çdo kush tenton dhe do ta bëj maksimumin në pozicionin ku gjendet, paktën ashtu duhet jetë. Dhe unë besoj se edhe zëvendësat të tjerë të kaluarën janë munduar maksimalisht, por megjithatë vefaqja domethënë ka datuar prej kur kam ardhur unë. Domethënë ka qenë vetë se e zbatueshme edhe kur kam ardhur unë në gjuhën shqipe, ndërsa vefaqja e re është një risi, do me thënë, që ka të bëjmë një projekt që është filluar nga viti i kaluar, ndërsa vetëm këtë vit, do me thënë, do t'jetë e gashme. Se për këtë aspekteve tjera, shemë të Facebooku, ka qenë, jo do të thoja insistim, po një bashkëpunim dhe një kërkes shumë legjitime, për shkak se gjithë qytetarët duhet jenë informuar të barabartë, apo në mënyrë të njëjtë. Konsideroj që më të e për që është që t'i bëjnë bashkëpunim, se sa me kërkes apo me insistime, nga se në këtu jemi, realitet ju shki dhe asë në asë palja tjetër nuk do t'i ikim. Dhe si por jadë bashkëpunimi me drejtorin? Bashkëpunimi me drejtorin është shumë në regu, nga se unë konsideroj që pa bashkëpunit mirë fillë në dërmjet dy personave kryesor në një institucion, nuk e di se si mund ndryshet të funksionoj institucioni apo pjeset institucioni tjera të mbrenqme. Andaj konsideroj se bashkëpunimi është shumë profesional dhe ashtu duhet jetë, nga se për ndryshe asë institucioni nuk do t'ishte, po mbi gjitha duke e respektuar edhe parimet nga për cilat, do me thonë, unë thirem, unë nuk do t'isha prezent në një institucion që fjala ime dhe bashkëpunimi nuk do t'ishin në stadin e duhur. Po, me siguri edhe në fillim jeni marur vesht rreth kompetencave, rreth punës që do të aboni, pasi që me të vërtet në shumë institucione, shumë zëvendës drejtore dhe funksionojnë formalisht. Sikur pak kompetenca, nuk e di pse ndodhë kjo, dhe gjithë ingerencat i ka drejtori general. Konsideroj që
është shumë e rëndësishme, do me thonë, që në fillim, do me thonë, ti parimisht të ndahen qështjet. Në atë se, të unë si zëvendësdrejtor zakonisht, edhe pse nuk i ndaj, nuk kam qef dhe nuk i ndaj dhe nuk preferoj të ndaj qështjet në aspekt nacional, do me thonë, pala shqiptare vjen dhe prezentohet të kun për qështjet problematikat, mendimet, ide që i shkëmbejnë, por edhe për vojat. Andaj që në fillim do me thënë kam insistuar që të pakton të pjesa shqiptare problematikat, kërkesat gjithmon në ko dhe në mënyrë dinjitose që përgjigjemi, andaj pa tjetër se Agjencia për Rini dhe Sports Institucion duhet tjetë dere hapur për të gjithë, tash mos kufizohemi vetëm të komunitetet tona. Andaj, bashkë me drejtorin, dhe më thënë, kemi bashkë biseduar dhe jemi dakorduar që në parim funksionaliteti tjeti përbashkët, nga se vetëm me një funksionalitet të tilë, mund kemi rezultate superlative dhe edhe për rezultatet jo të mira të jemi të di përgjegjës, por me gjithatë, konsideroj që me një bashkëpunim mirë fillt me rezultate e këqia nuk mund kjetë. Ashtë. E ceka që të kjo drejtohen shumica shqiptarve të cilët kam probleme, cilët janë më te për ato probleme dhe a pëndodhin pa drejtësi, sepse si në gjdoj institucion pëndodhin pa drejtësi në atë aspektin e ndarjes ndë një financave, temi, ndarjes financave. Në aplikime që i bëjnë, edhe klubet, por edhe individet. Gjithsesi se kërkesa ka shumë edhe janë kërkesat vazhdueshme, edhe sfera ku jam unë e them shpesh që sa do të bëhet nuk është mjaftueshëm. Por me gjithat e them me përgjegjësin maksimale dhe të plotëse, diskriminim nuk ka, dhe këtë të regojnë edhe rezultatet edhe mjetet që janë darë klubeve në përgjithsi me masën për voucher, masën për e cilave ne kemi ndaj 10 milion euro, ku kam përfituar 26 federata sportive, mbi 180 sportis dhe mbi 600 klube. Andajte, si pas fjalve, si pas bisedave dhe atyre që thuan dhe më thëmë prej masës për voucher, klube shqiptare janë shumë të knaqura dhe për këtë nuk është se unë jam meritor, po është meritor vetë funksionaliteti i tyre. Ne jemi aty vetëm për të garantuar që gjithë mjetët do ndajnë në mënyrë të duhur, si për klube shqiptare, ashtu edhe për klube të Maqedone dhe klube tjera. Është shumë rëndësishme që në parim do me thënë që është që ti regulojmë në larkë pamësi dhe jo shkurt pamësi. Është shumë e rëndësishme që unë zëvendësit apo pasardhësit tim t'ja lejë çështjet e në vi, me atë që ai vetëm të vazhdoj punët e mira dhe të jap edhe kontribut më të madh. Diskriminim nuk ka, përkundrazi, unë garantoj që Agjencia për Rini dhe Sport është der plus e hapur për gjithë klube, qof shqiptare, qof klube tjera, që konsiderojnë që mund t'japin një kontribut në jetën e sportit. Por edhe për klube që ka nevoj në jemi t'hapur, aty ku mund ndimohet, aty ndimohet maksimalisht, duke mos se diskriminuar askën. Për ndryshe, sportit nuk mund t'es nëse nuk ka barabartësi. Ndaj edhe ndërvlerat kryesore të sportit është pikërisht kjo, mos diskriminimi dhe barabartësia e plotë. Po, flasim për subvencionimin dhe konkurset që i shpallni për trim, që ta aplikojnë për mbështetje financiare. Në këto konkurse, ka të rinjë dhe në shqiptarë që konkurojnë? Ata erë shumë rëndësishme fillimisht theksohet se për të marë pjesë në konkurs duhet jemi organizatët jo qeveritare, duhet jenë të regjistruara në regjistrin e organizatave jo qeveritare, organizatave për të rinjë dhe në nëmbrellën rinore pranë Agjencisë për Rini dhe Sport. Konkurset tona vjetore, do me thënë, zakonisht bëjnë dy herë në vit. Në ato konkurset gjithësësi se marim pjesë edhe organizatat që janë shqiptare, le themi, këtë vit ende nuk ka pasur konkurs, për shumë shpet pritet të hapet konkursi, dhe unë ju bëjt gjithë organizatave apo trive, thirje që në rrasë që ka një projekt serios, një projekt që mund si edhe rezultatet mira, qofë për to, qofë për qytetarët në përgjithësi, fëtoj që të marim pjesë në konkurs, duke ju thënë që do me thënë konkurset janë tapura dhe aty do me thënë ne tentojmë që ndërtojmë një bas meritokracie, bas e cila do tjetë prezente gjithë konkurset tjera. Konkursi tjetër ishtë aji që e përmenda me herë, do me thënë sa i përket voucherit sportifi cili bëhet në fillim vitit. Është një konkurs që kaloj dhe unë jam shumë i lumtur që për njëtin konkurs do me thënë kemi marë vetëm lëvdata dhe është ndër vitet e vetme do me thënë që nuk ka patur një reagim
nga pala jonë, dhe për këtë jam shumë krenar nga se definitivisht klube shqiptare e marrin atë që meritojnë dhe me këtë ne i stimulojmë dhe i motivojmë që edhe më shumë të investojnë dhe të kontribojnë në zhvillimin dhe përparimin e sportit në vendin tonë. Gjithashtu ka kërkesat ndryshme nga faktorët ndryshme sportiv. Janë të caktuara shumat se sa, në çfarë ndihme, çfarë subvencione u jepet? Në aspektin e voucherit sportiv, po, është 10 milion euro dhe ajo shumë ndahet për gjithë ato që i përmenda më herët, për federatat, për sportistët dhe për klubet sportive, ndërsa konkurset për OJQ-t variojnë nga 1 deri në 3 milion denar një konkurs, por të njëjtat do të thonë ne i vendosim me aktet tona të mbrendshme. Ashtu. Deri më 10 mars ka qenë afati që ekipet e futbollit të aplikojnë për mbështetje financiare përmes lirimit nga tatimi. Sa ekipe përfituan nga kjo? Realisht ka qenë deri në 10 shkurt. Dhe në 10 shkurt, domethënë ne kemi shpallë rezultatet, ashtu siç e përmenda, ka qenë mbi 600 klube sportive nga gjitha sportet. 46 federata sportive që kanë përfituar nga ky voucher ndarasi nga klubet dhe mbi 180 sportist. Më thonë është një voucher që realisht me aqë sa kam patur mundësi të bisedoj me gjithë faktorët apo me udhëhecit e klubeve apo me trajnerët e klubeve, është një voucher që në mas të madhe ndihmon klubet dhe pa të cilin do me thonë vështirësohet jeta e shumë klubeve të cilat garojnë në ranget apo garat më të ulta. Është shumë e rëndësishme që masa e voucherit të perfekcionohet. Ne jemi në diskutime e sipër me drejtorinë e të ardhurave publike, do me thonë që të njëjtin të perfekcionojmë me atë që prej vitit të arshëm mundësisht shumica, do me thonë, e mjeteve të kalojnë direkt në kontot e klubit. Pasi vjen keq që e them, po megjithatë ka keq përdorime të firmave të cilat e realizojnë voucherin dhe është kjo krykput në dëm të klubeve. Ne kur e dim që me kaq vështirësi shumica prej nesh tentojnë të mbajnë gjallë sportin dhe klubet sportiste, as pak nuk është e logjikshme dhe e shëndetshme dikush që kërkoj, do me thonë, një masë përqindje. Andaj, ne punojmë vazhdimisht për këtë, jemi, do me thonë, të hapur, e dim se si problematikë ekziston, andaj, do me thonë, jemi në kontakte të vazhdueshme dhe besoj që prej vitit arshëm e njëta masë për voucher do të perfekcionohet me atë që do të plotësojmë një kërkesë të madhe të klubeve tona. Po, keni caktuar, keni në plan projekte konkrete që mund të realizojnë në vendbanimet shqiptare? Ja, themi, është folur për disa pishina në Tetovë, në Qajirë, më konkretisht në Fushë, Topanë, deri ku janë ato, i dini? Gjithsesi se investimet kapitale janë një pjesë e pashmangshme dhe një pjesë shumë rëndësishme e jona, ne vazhdimisht tentojmë që ta përmisojmë infrastrukturën sportive në vendin tonë, dhe pse edhe këtu vlen ajo që e thash fillim sa të bëhet, as njerës është mjaftushëm. Bazeni në Tetovë me informatet që i kam duhet jetë gati dhe brenda pak kove do me thonë do të bëjmë edhe hapqin që tjeti qasëshëm për qytetarët, ndërsa për pishinën në Qajirë ka pasur disa problematika, po me gjithat jemi në kontaktet vazhdueshme dhe është shumë në interesimin që të njëtat të të i kalojnë. Se përket investimeve tjera, Agencia për Rini dhe Sport këtë vit do të tonë 15 fitness zona nga cilat 6 janë shqiptare, 9 fusha multifunksionale nga cilat 3 janë shqiptare, si dhe rekonstruon disa stadiume. Në afat shumë shkurtër të njëtat, do me thonë, duhet jenë të publikuara në gazetën zyrtare, pasi projektet i kemi na kanë kaluar me pak vones nga shkaku i krizës dhe shpresojmë që na fat sa më shpejt do të jenë, do me thonë, të shpalura, me atë që në aspekt sa më shpejt kohor, do me thonë, duhet fillojmë. Gjithashtu, me që e përmendet, dhe është një lajmë shumë i rëndësishëm edhe lajmë i ditës së nesërme, nga se fillon rekonstruimi i salës sportive të Karposhit, salë sportive e cila për vite me radhë kanë ndenjur e pashfrytzuar dhe është një investim i madhë që është bërë, po është me keqardhje themi që nuk është investuar në atë vend, andaj ditën e nesërme do me thonë do të fillojnë punimet në mënyrë ceremoniale, bëhet fjalë për një investim për 1.1 milion euro, që është një investim shumë i madhë dhe investim të cilin do zotit do të gëzojnë gjithë qytetarët në vendit tonë, duke marë parasysh se bëhet fjalë për një lokaliteti cili frekuentohet nga gjithë qytetarët pa dallime etnike.
rikonstruime të tjera, domethënë do t'ja lejmë kohës se cilat janë, por megjithatë vendbanime shqiptare konsideroj që kemi domethënë prezencë me të vërtet shumë serioze dhe shumë të kënaqshme dhe trendi i tillë besoj se do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ndërsa se i përket gjithashtu me ekipin kemi menduar bëjmë edhe monitoring të kohë pasqoshëm në gjitha lokalitetet apo në gjitha vendet ku ne si agjenci për rini dhe sport domethënë investojmë. Me qëllimin e vetëm që të jemi sa më afër qytetarëve dhe në rast se do zoti nuk ka ngjesi, në rast se ka ngjesi, domethënë të intervenojmë aty ku duhet gjithmonë në të mirë qytetarëve, nga se tek në vendin ton ka shumë aspekte dhe çështje që tangojnë, andaj le të fillojmë nga çështjet më të vogla duke dhënë kontributin ton që të njëjta të rregullohen. Projekte të tjera të rëndësishme konsideroj domethënë që janë strategjia nacionale për tri, e cila ka qenë në vitit 2016-2026, por megjithatë ne këtë vit domethënë kemi parë që njëta duhet të bëj domethënë në vi apo ai puzzle-i domethënë të kapet dhe ta mbështesim komfort ligjit për tri dhe kërkesave të rinjve momentale, andaj këtë vit domethënë do ta bëjmë strategjinë e re nacionale për tri, e cila do të jetë 2022-2026. Dhe një projekt tjetër shumë i rëndësishëm është fakti që ne si agjenci për rini dhe sport themelojmë agjencinë antidoping, e cila do të jetë institucion më vete dhe i pamvarur në Maqedoninë e Veriut. Është një institucion cilin domethënë do ta themelojmë dhe do ta ndihmojmë ne në atë mënyrë që deri te organizimi gjithashtu do të ndihmohet nga ne, ndërsa në moment që do të filloj të funksionoj, do të jetë krejtësisht i pavarur, konform domethënë kërkesave dhe federatës bazë që është WADA. E njëjta domethënë kërkon që si agjenci e tillë ajo të jetë e pavarur nga çfarë lloj institucioni tjetër, nga se kërkesat e federatës botërore të antidopingut janë këtilla. Po. Kthehem tash pak edhe tek padrejtësitë, folëm diskriminimin. Tash më kujtu një mysafir që e kisha në studio, ishte Abdulrahim Idrizi. Do thënë, edhe pse është pallur vitin e kaluar kampion shtetëror, nuk është dërguar në garat në kampionatin evropian. Do thënë, çfarë sport? Karates. Do thënë, ankohej, më thonë, i ri me të vërtet me potencial të madh, i cili ka fituar 14 herë, më thonë, është kampion shteti, dhe vitin e kaluar ka fituar, është shpallur përsëri, kampion shteti, dhe nuk është dërguar në kampionatin evropian, në vend të tij është dërguar një tjetër. Më thonë, keni hasi ju në këto lloj padrejtësish, dhe keni ndërmarrë, keni diskutuar ju për këtë çështje? Sepse nuk është i pari, ka edhe tjera. Me atë që jam aty shkurt kohë, për aq shkurt kohë kërkesat për takime kanë qenë aq më dhaja sa që besoni që për këto 3 muaj kam taku mbi 400 palë, me atë që çdo kush domethënë ka pasur ato problemet apo hallet e vete. Tash nuk kam informat për të njëjtën çështje. Po me gjithat, vlen edhe kjo të theksot. Ne nuk ndërhyjmë punën e brendshme të federatave. Me tha, nëse është një fenomen i tillë, është një diskriminim, nëse është bërë, përsëri e them, nga ana e federatës, ndërsa djali në fjallë më thonë eftoj që të bashkëbisedojmë në agjenci për rini dhe sport, dhe shohim se ne si dhe ku mund të ndihmojmë. Por edhe për të tjere, tash diskriminimet, kur bëhen në sferën e federatave, ne institucionalisht nuk mund të ndërhyjmë të këto, po me gjithat fenomenet e tila, pa tjetër se duhet i kemi parasysh, që në takimet tona dhe në bashkëpunimin tonë me federatat, gjithësësi se duhet i theksojmë. Kjo është shumë rëndësishme, do me thonë nuk duhet i fshehemi realiteti, dhe qofti mirë, qofti keq, në të njëjtin realitet, do me thonë duhet ta theksojmë dhe ta vëmë në dukje. Andaj, se i përket agjencisë për rini dhe sport, nuk konsideroj që ka diskriminim as për sportistët, as për klubet sportive, as për federatët, dhe këtë dhe me përgjithësi të plotë, pasi, letë këthejemi të voucheri, edhe pse nuk e kam për detyrë, se i përket voucherit, kur është përpilu listë cilën, përsëri e them, e përpilujnë federatët sportive,
ne vetëm ndajmë mjete në bas të ranglisës apo klasifikimit që e bëjnë federata sportive. Mm-hmm. Kjo është shumë e rëndësishme për ta theksuar, pasi me aqë sa kam patur mundësi, mm-hmm. shumica e klubeve apo sportistëve nuk e kanë ditur këtë, mm-hmm. dhe federatat me raste, do me thonë, kanë ditur që të njëtën mos të tregojnë. Andaj, federatet dhe bëjnë klasifikimin dhe kategorizimin, dhe unë jam kujdesur që dhe kam qenë prezent në se cilën mledhje me qëllimin e vetëm që çdo gjë që kalon apo çdo ndarje mjeteve të bëhet domethënë në mënyrë të rregullt. Andaj konsideroj që sa i përket agjencisë për rini dhe sport diskriminim nuk ka, po biles mund ta konsideroj që jemi sa i përket masave financiare ndër institucionet që me të vërtet aspekti nacional apo fetar apo çfarë do lloj aspekti tjetër nuk e shohim, por shohim meritokracinë. Kjo është shumë e rëndësishme, përndryshe sporti nuk mund të ecë. Po. Sa e shihni që rinia është e interesuar, më thonë, të jetë pjesë e sportit. Ju në të kaluar edhe ju në të kaluarën para se të hyni se zëvendës drejtor, më thonë, keni i kyçur në këtë sferë? Duke marë parasysh se të rritë tanë mas të madhe kanë talentin sportiv, edhe këtë e them pasi kam takuar shumë të rritë dhe të rritë shumë të talentuar, shumë ambicios, shumë të motivu. Rinia tek ne meret shumë me sport, po me gjithat stagnon kur arin në një mosh në cilën duhet të vendosë nëse do të meret me sport në mënyrë profesionale, ose do t'i vazhdoj kahjet e tjera dhe me thënë qoftë edukative arsimore, qoftë tjera. Andaj, tri tek ne meren me sport, janë të interesuar dhe unë çdo herë ja them vetes në fillim ditës që unë apo institucioni ynë është përgjegjës që atë shpresë sportive të atyre dhe më thonë të mbajë në nivelin e ndur. Andaj, në kuardët kësaj ne edhe ishë problem sportiste dhe me stipendionet të ndryshme. Andaj tash në muajin korrik do të bëhet përzgjedhja e 500 sportistëve të ri që do të qëndrohet bursë sportive me qëllimin e vetëm që sa do pak të stimulojmë dhe t'u alecojmë, domethënë, pjesëmarrjen e tyre në sport. Po para se të vite si zëvendës drejtor në agjencinë për rini dhe sport kam udhëhequr klub sportiv futbollit. Me sport merrem gati se gjithë jetën, kam qenë edhe aktiv deri në një moshë. Konsideroj që sporti ndihmon qoftë në aspektin fizik, qoftë në atë psiqik e mendor. Mbi gjitha sporti sjell rezultate si asnjë sferë tjetër, rezultate të cilat ne si qytetar apo si njerëz si ndihmë më ndryshe. Dhe konsideroj që për çdo gëzim sportiv, pa dallim prej kujt bëhet, gëzimi është i njëjtë. Andaj ju bëj thirrje të rive që sa më tepër të miren edhe me sport, por edhe me aktivitete tjera rinore. Është shumica e trive, dhe me thënë, tash kohën e lire kanë me të vërtet në një hapësirë shumë madhe, andaj pse mos e shfrytëzojmë gjithmonë për gjëra pozitive. Unë jam këtu për çfarë do lloj ndihme që ato konsiderojnë që mund ta që duhet, apo për çfarë do lloj mendimi, ide që mund ta shkëmbëjmë bashkë. Faleminderit shumë për prezencën, për bisedën që e bëm, që e zhvilluam. Besoj që edhe shikuesit u njoftuan për aktivitetet që i keni zhvilluar gjatë kësaj periudhe, që kur jeni emëruar si zëvendës drejtor. Ju urojmë punë mbarë dhe shumë suksese dhe në vazhdim. Faleminderit edhe njëherë për ftesën dhe për bashkëbisedimin. Gjithsesi ne jemi të hapur që të kemi edhe bashkëbisedime dhe bashkëpunime tjera, për çfarë lloj nevoje, mendimi, aty jemi dhe aty mundohemi të japim kontributin ton maksimalisht aq sa na takon. Sigurisht. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishim këtu së bashku me zëvendës drejtorin e agjencisë për rini dhe sport, zotri Amir Bilalin, ku pra diskutuam rreth agjencisë për shumë aktivitete që i kanë zhvilluar, për planet të cilet kanë ndërmend të realizojnë në të ardhmen, edhe pra shumë gjëra tjera ashtu si që patët edhe mundësin ta ndjekni këtë bisedë që e zhvilluam. Ne tani do të shkëputemi për pak dhe do të prezentojmë edhe materialet e mbetura deri në fund të emisionit.